mos e loj dhomë, ba hec, ba hec. Ty t'kisha puth, a kam dhejnë, ty t'kisha puth, dhe djetë mi pas dhomë, ba lo. A i kore më ka bëjë. Gjona ta pëjqumit. Pëjqen pëjqumit? Në të shumë, më shumë, jo për ty. Dinte. Tja thoja dy lavën sy. Jo, e ki nesër, e ki nesër dhe dhe, sa e sonë dhe nuk dhe. E nesër, zmonim pra zi kësha. Ja, ku e shonë? Petla, petla. E? Gjatë ta? Ja të shonë. Ha, vëzla, dhe me dhe shëtë. Së shumë mirë e shonë. Ha? Në më dërhyvë shamo. Edhe pa drejtë me bëjë postin. Në më dërhyvë shamo, në më brojtë kishëm. Vështë në të shenë që unë e breku majtë në lojë, ato jo ajo mu. Këm buhë në fjallë më ty u orë, të ka gjujtë ty, dhe në pa i boti kur gjithë. Orë i thasht... Jo, në të kam buhë kishë që ku kam hynë, vëtëm se thasht... është tu i bo pa drejtësi kishës. Po, se që ashtu... Edhe kishë jam kam ashtru. Po, tëni kam ashtru. Masaroni, unë jam uman, besoj. Po, po e thujve besën time. E ke vu, e vu... Jo, nuk hynë gjynatë, se unë atë e kam pa. Ti ke hynë gjynatë, se ti ke nejtë ke mashtrimi kishës. Nuk kam ditë i teza. Ta kemi thonë këtu, ajo i ragoj... Jo, mërë, jo më gjithë tonë, mu t'i pelun me to. I ragoj e ka thonë, pa hyti mrejna. Unë kam një vite gjysë, do vi bukuroshim, do vi burim, do vi të ju mihim, do të shqit një ju. Pse ti se këndjek nga jashtë? Jo, këmë po e skenëm TikTok që toko... Shoka, thotë mërë kjo, le me tha, sa të lujtë kjo. A vdhe jo të bua i gore. Më shka përna i gore me këta. E që mon ka të sërjot, e që vesin edhe më praj, Kur ti e pej që unë po t'bija bam, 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 ajde pak teze me njënë. Ja, s'moj ashtu teze. Nuk moj bërë une, nuk jam se ata. Unë kam qem në rësuj kratë.